2021-shi ka nisur mbar për shkrimtarin Ismail Kadare, I cili është ndërruar nga presidenti francez Emmanuel Macron me titullin e lartë oficer I madh I Legjionit të Nderit. Përmes një dekreti të posaçëm që mban datën 31 dhjetor 2020, ai ka marrë këtë titull. Pasi ka marrë çmimin, Ismail Kadare bashkë me bashkëshorten Elena kanë festuar dhe drekuar mes miq në një nga restorantet elitare përgjatë vijës bregdetare në Durrës. Titullin e lartë që ka marrë shkrimtari Kadare e kanë vetëm 250 personalitete në Francë, duke bërë shkrimtarin një nga të radhët personat që I akordohet ky titull, I cili vjen pas atij ndërkombëtar Koram të marrë në muajin tetor të vitit që lan pas. Kadare është ndëruar me mbi 13 medalje dhe çmime në Francë, Britani, Spanjë, Izrael, Itali, Austri, Rumani, Kosovë dhe Shqipëri.